U rikthyem bashkë në studio, e tani është koha për rubrikën tonë të përjavshme Pet Love. E na u ka dashur me hek tavolinën për derisa javën e kaluar e kemi pasur një qen shumë të vogël, sot e kemi një qen shumë të madh që keni me unë bashkë me to, T-Rexi, bashkë me Dani Hoxha. Mirëmëngjesi Dani. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Je mirë? Po, mirë, faleminderit. Ju? Mirë, faleminderit. Po jemi bashkë me T-Rexin, mund të na tregu çfarë është se do më thonë, unë më dohët kur qenë matë madhë, s'kom po. Po, të i reksi është Anatolin Shepherd, dog. Në kodë e kësa i ratë se janë edhe tri në kategori të Anatolin Shepherd, është Kangal, Boz edhe Malakli. Kjo është mes Kangalit edhe Malakli, do më thonë Boz Kangal. Këta e në kodë të mëlaj. Sa është i madhë të i reksi? Po, në 4 komë është 9 cm, ku qonë 2 komë është rrëth ofër 2 metra. Ofër 2 metra? Matë më dhej, se na krej që të që jemi, më ndukë. Po, e vërtet, shumë është i ma. Okej, për dushë e t'irek se është ljodhë pak edhe ullë me pushu se edhe është friksu pak, ku erë këtu në studio ke pak e rëshit shme edhe rëshitke, e po më ndukë që u friksu pak, a? Po, se nuk e unë të ki komod, përshka kë se rëshitu pozicionë. Donja ka qenë fështir me trajnu t'irek. Po, realisht, këta qenjen të shtirë se nuk morën këta komanda. Nuk morën? Këta vetë janë qenë lider, këta vetë vendosin në zësën. Më jam marë alfën, të jo pak problem. Se këta... A ke arritë më jam marë alfën? Po, po. Këm pas këgja punë. Vesh tash asë, po, tash këm arritë më marë. Se këta vetë janë shumë dominant, edhe shumë janë territorial. Të janë të kryun për me majtë kopenë, në baktinje në qenë që banë, edhe që këta uheqen gjdo janë gjende për shantinë 200-300 dy kësi me menagju kopenë të madhe. Edhe janë shumë mbrojtës manë, shumë besnik, ekstrem besnik janë, ekstrem të fuqishëm. Që sa vite e ki të reksin, edhe ndoshta që shka qenë takimi në të parë me ta? Këto realisht e kam dhëratë, dhëratë ja kam pru djallit, ka qenë shumë i vogë, sa ka kokon që ta shkje. Ekstrem. Nuk është problem këto me... Veshtë duhet me ushqy se këta kanë imunitet shumë të fortë. Asë nuk di më së mu. Vera pak i mundonë, ta që ka ku 15 kg. A po? Së ta që për 3 mujë këj mund prapë me rifitu peshen të i ofër të dhe 5-9 kg. Dimri qenë ka sezona në tynë e preferuara. Minusë këtë dënë shumë, minusë këtë dënë knasët me minutë. Si bje më borë kështë knaqët. Për ndryshe me Danin, jemi taku para intervistës, që e kemi eftu për intervistës, jemi taku në të këbashe, në parkër e të këbashe, së dhe që ke dojtë, qëfar komente kështë me rrugës prej njerës, zëpësham ku të shojnë të hecë me t'i reksin, a friksohën? Po, në këto e shëtiti shumë, se realisht kjo nuk është qenë që apë për shëtitje. Kjo është qenë i malit, po në jem të dojtë se për qatë punë e kjo e ka këtë farë head collar, se kjo e dhe shumë i fuqishëm e asë në qafësën e marë. Po, po përshojmë që dhe maskën ja ke vënu. Po, për komendë e matë ndryshme të ndrejten, ka pas rast më me vequ një, kër e kom pas një jakën e pëllë me marë në zetë dhe ja qita në shpinë këtina, e të e ecë, këtë e këto është dukona. Dhe një njëre për lagë, s'ka mund të definu që farë kafësha, ka po që është kafësha, ka mendu që poni. Ka mendu që është qka? Poni, kalli. Edhe sa mari ka huqët prej lagët, edhe kur u afru më dha, tha qenë, tha qenë ka, thoshtë po tha qenë, tha me duha, tha që është, tha poni. Opa, që u t'i rikëse. Se filloj më relaxu, ta filloj më ambientu. Edhe qenë komendit ka qenë ma interesant, dhe se qashtë i ka doki i madhë, edhe sa mari ka mendu që është nëse. Se ku qodë dujkom kjo është ekstrem, edhe gojnë e ka shumë madhë. E veçanta këti është se këj kafshimi e ka prej kretë qenë dhe 2-3 fesh ma të mëllë. Edhe ka kafshimi ma të forcët edhe të luanit. Ma të forcët luanit? Po, se kjo është njësia ma se PSI që quëtë. Luanit ka 650 PSI, kjo ka 743. Ta shi imagino, kjo është një bombe kurdisur në realishtë. Edhe shumë eksklusiv është. Të ka ndodhë për shambull kur kejtë rrugës se na bjenë kështu me pa shumë qenë, që ndeshen me qenët e ndacak. Atë kanë dolenë me pasë problem, po përse që të reksi këtë problem se ka? Ja, i friksohen, zakonisht kretë i arishën rrugën. Ka svidus, po qeni jonë, i lirë që deltari i lirë, është koqa i afrolti, po kjo ma i malë. Po kjo kafshimin që ta që ka, veçanë t'ina është kafshimin, kjo ku ta në gjithë, të këputë. O shumë i fëqishëm, ekstremë.
Do një the që është qeni malit, shkën shpesh në mal me to? Por i zovish, kajtë e pizat e slatires, në gërmi, kam masë, kam shetit, në kalon, në Prizren, së një me Prizren, këtë Kosovën, nuk ka pak, kam shetit, në për malin, në Preval, në Brezovic, e shetit i shumë, se duhet ta mi shetit shumë. Se, mja ullë atë par e gërsin, se me të tonë, se kemi për malin, më shetit, tani ka shumë energi dhe mund mu ku bo shumë agresiv. E kur unë e socializoj me njerëz, me bicikla, me kash, me qëtjeti, me... E dhe në është se përndryshë të tërë, nuk jam për më shtjetë. A ka raca tila në Kosovë shumë, apo jo? Ja, pak, ja. Pak? Pak, ka, po nuk jam shumë. Edhe nuk jam për më shtjetë, këta e në zakonisht ka, po sigurisht jenë në për shtatëra, në për mollë, në për qytetë s'ka. Në për qytetë, jo, po më duke ti e i verë, që 2 vjetë e gjysë, kam pa një që shetit dikush kësi lëj rrace. Po të veterinari kure qenë, a është fështira, friksohet, a ka qak me shkua, jo? Po, relativisht, më tonë drejtë, po që e vesh ku ka vakcina, se zakonisht nuk së muon. A, oke, po, se të reguve që imunitetin e kam këgjatë fort, a? Ta, ekstrem, kam imunitet të fuqishëm, nuk kam problem. Vesh dhëtë me qëtë me ushqy, dimri ta në shumë, ku të bjerë minus, kjo janë te një 4-5 kg mish. Qëfar ushqimi japë ma shumëte? Po, ja kombinoj, se ka dhe kokra, po të një janë do fare si konzerva special që i jablite viva, ja kombinoj me të kokra, edhe një thesë janë të kumë për 3 ditë, 4 me një, po, sa në shumë. Po, i shumë edhe fotografit në background. Po, që këto në gërmije, po. Në gërmije këto, a? Po, që shetit i shumë, se du pa të të me shetit shumë, ka. Për me njëftu me njëzë, me bicikla, me... Dojnë i masë vishë e përmendit që hanë shumë, si të masë gjatë sezonës dimrit. Sa të bjen me u hargju për T-Rexin kështë në mujtë? Po me thonë drejten, unë e menagjerë një punë benzinë të i ka dhe restoran. Të tash një mesin dhe shumë ushime që i lojnë klientë, një mundë dhimet edhe mi gjytë ato. Mishë në ndryshëm, eshë në tani kërë. Një mënyrë shumë e mirë, pëse me gjytë ushimin. E ati kuzhinjeti kam thonë, që shka t'jese i në grumbulloj e mirë pjesë, të një vishë në mëra mishë e jatë ndërgoj, fatë i tikë, të hanë të lifarë mishë, biftek, ramstek, që si bjenë, bolonez, makarona, plus që e kombinim me kukra. Po ato vishë ku të bjenë minus, temperatura hanë shumë, se verës kogja shumë e reduktanë. Okej. Për ndryshë e T-Rex si po merë frymë shumë shpesh, a është e qëtu, apo veç halja nuk është mësu me ambjente? Jo, që është kjo zakonisht është. Kjo është frymore normale ti. A frymore a normale ti, apo? Edhe në kjerë këtë jam, këtë dole në semaforit, që shtu këtë me frymë, këtë kjerë me levisë. Që është është asë? Ta është momenti i ka 75 kg. 75. Po diri 90 ta që shkënë? 90, mërinë, si janar, në shkurt, besoj që mërinë që 87-85. Vartë që shto është edhe botë ma i bardhë, është se kjo ka edhe një shtres dytë dimri të kimës, që që double coat është ma bardhë, është. Ta mandë një delë si... Gullet, kam qenë në shkupa e Luanesha që ka është. Që këmë po... Në kopës të zëllëgjik? Po. Luanesha që ka është. Më një kështë ma madhe. Kështë Luane që ma i madhe. A po. T-Rex? A mund është me këthi pak a kamera T-Rexin? Që me rogë pak edhe me pa dhe publiku pak... Se shtash pak u që të supë mduket edhe pëse pëfriksohet, halja që të shetë. Tu se nuk ko stabil që pirshasin komët. Po bre, pirshasin komët edhe përshë ata për të shashtë ma i stresun. Një tritës me hungëra. Po, këto e në biskota special për... Biskota special? Po, të janë shpërblime, po. Po. Se kjo dëgjonë, kjo pak komonda mërë, vesh ku ka interes. A po, a? Sa që marron këmë me marrë? E pak ta një veti pak si mocat. Po, po. Kur ka një interes. Vesh ku ka një interes, se kjo nuk është i marrun për me marrë komandë. Nuk është që i bindët të partë. Për dushë, une me ndova që këmë utut ma shumë, po ma se përre një qitë. Ja, të mire, për adhë, së do mos me fmi o shumë i mire, janë shumë bizik, taj, zdo sene kanë ekstreme, dhe janë shumë dashën dhe janë shumë bizik. A po? Së do mos djallë kjo është trenovat kretë. A e në fatë që për shumë, është vajza? Po, vajza, kjo vajza, në tojim të këbashe, kjo vajza, me për familjara kjo është shumë shumë i mirë, tepër, tepër, e për teritor. Ollë të reksi, ollë, gutë buj. Po, Dani, të bjenë me shku në përpushime, po besaj? Po. Kujtja lenë të reksi me qyra për e mërë me vete? Po, kam pas probleme, ne kam qunë në hotel, në Ferizaj, po s'ka ne t'jesh. Në hotel kafshve? Po, special, me 5 juje, po më ka thitën e prënari i hotelit,
Hajde, mas 4-5 ore se s'ka net aty absolut i qetë. Ta ke tu ma shkatru me boxe me të. Tane kam shku i kam marrë. Por tash akoma në borën shumë të madhe nuk e marrë kur lidhen. Kjo ka kushe shumë të mira të tjetjeses. Edhe është i rëthun edhe besë e lo. Vesh i qesu shimë shumë, ujnë e lo me rjedhë. Kjo se po ka problem, se kjo është shumë i pavarë. Okay. Rrinë vetë pa, pa problem vesh. Së nuk ka, edhe shumë letë është me majtë. Okay. Ti the që ti rikë si 2 metra është. Na këshin po qërë. Me po kështë, a është e mundë në e qysh me që unë kam të rikë se në të se përshet? Që të nuk oja nuk është të tu është pak për problem. Po është edhe një foto që e kom dërgu ma erët? Edhe një foto, oke, okay, shojnë foto, po nëse mund është veshë edhe këshë në po, kam letë qotë, pak në është ta mundët me nëjtë të rikë. Ja, së mundë, që në përshet. Së mundët me nëjtë. Ja, ne, se shumë të përshet. Shumë përshet. Ja, së mundët. Se pa u pozicionu këj mirë nuk mund me... Edhe të një ujë. Kështë është 90 cm, Qështë 90? Po. Po horizontal e ka shumë të lartë. Po në dy kam nuk është e mundur me u qek që? Këtu për shumë. Unë im një 87, është logarit plus një dora. Ju jeni këtu në fata, po? Po, po. Okay, një 87, plus që? Dora. Plus dora. Këtu ka qenë një vjetë kër i ka pasë. Tash sa vjetë i po? Tash i ka 2. Tash 2 vjetë. Po. Okay. Këtu ka qenë top form, që ka qenë majë blotë, që sa i vardhësht. Dirin sa viter jetën kjerat? Po, dukun 15, në basë saj kushët që i muaj une, besë që jam e mri 15 në kërë. Po, vorët. T-rex, hajde. T-rex, a ura ato ve halo. Ka njës ka pak mua, se. Ka njës ka pak mullë shu. Por shet, kështu që halo nuk pëndijet rahat. Okej. Doani, faleminderit shumë. Falendiju për ftesën. Që ke orë sot, edhe që ke pranu me orë në hashtag gjesit bashkë me T-Rexin. Ishte knaci, ishte knaci. Edhe knacia ke jonja, me unjof me një rat stil, me një qenë stil. Edhe ndoshta me u ambientu pak, mos me u friksu. Ja, ta është mirë, kjo është. Edhe shumë mirë që vazhdani me i dhuru dashuri kofshve. Ndoshta dhe me o përcil mesajin publikut dhe gjitha tyre që është shumë mirë me mbajt një kofsh. E këshim përmbyll me një mesaj pëse është mirë me mbajt këtë rasë për që dhe ata njështë... Po, ta është mimi mbajt se kjo është një krije që pa djallëzume. Kjo nuk e dinu në a jam i pasur, a jam i pasur, a jam i mirë. Kjo dënë me shpirë, kjo dënë pa kushte. Edhe për desa është qa që i pa djallëzume, edhe në ti duesh pa tjetër me dhonë maksimum për ta. Se tjeshtë janë ingjë edhe. Veç për shakon. Po, pavarësisht të rratës që e ka trajnime, do më thënë është i dëmës dëshëm, edhe pse po. Doani e përmendit që është një rratës që nuk dëgjën shumë, e ka alfën. Jo, ta kuptojnë në shumë të të menjë. Po, janë dëminuës, po, nuk dojnë me... Po, kështu po. Që e, është arrëtshme, po shqie që Doani e ka po, trajnu po. Shumë mirë t'i rejtësin. Po, ne marë shumë but, po. Edhe nuk, po, edhe në faktë ndoshta nuk ndeshët me qenë tjirë, sepse ka njerë që i mbajnë qenë për me jo, ndesh me qenë tjirë. Kam pas krejtë, nuk e kom përlupe. Që të ta ma qenë familjare. As vesë e kom prej, as në gjasë. Sa kënë që dhaja prej në vesh, tani i trajnë në keqë. A e keni kastru apo ju? Jo, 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 e bom dhimet me të ndrejtën, se e hupat personalitetit. E keni ndërmend me shtu këtë rratë? Ndoshta në të cëtjajgjojnë, ndoshta një femën si të mirë, besë që du të asi, bo, kom problem. Problem. E kom problem, duhet me shku vesh në Turki atje. A pse këtu ju? Po, me gjithë të aman 100% me mjeru i pedigren është gjalla. Okej. Me mjeru i pedigren duhet me qua atje. Këj ka dhe qipin, ka dhe dhe jashtë, të në qapi ka dhe GPS-in, ka vakcina të kretë. Jem shumë i knaqe me të, ma ka regullu jetën si dhe mos djallit. Jemi shumë knaqe me të. Okej, Doani, faleminderit shumë. Faleminderit ju për emisionin. Që ishë sot në hashtag Gjesi. Ishte gënaqësi, shumë faleminderit. Faleminderit shumë.